Çmimet në tregun e frutaperimeve, edhe gjatë muajit janar, kanë ruajtur nivelin e muajit dhjetor, ndonse me luhatje të lehta për disa produkte. Sipas tregtarëve në tregun e Rusit, por edhe sipas vetë blerësve, frutaperimet kanë mbetur në të njëjtat nivele çmimesh si muajin e kaluar. Siç është theksuar edhe herë të tjera, pensionistët janë kryesisht ata që i përpallojnë me më shumë vështirësi këto çmime për shkak të pensioneve të ulta. Të ndryshme janë. Ne shkojmë aty ku janë më pak se me pensione nuk del. Pensionet që i kena. Ai s'përbëllohen. Ne na pensionistët kena pensionet e vogla, mesatare. Me vështirësi kalojmë. Qa me ba? Kërkush nuk menon për pensionistat. Për shtrajt janë. Janë shumë shtrajt. Në proporcion me paga çmimet që janë kurkun. Të në atë përgjithësi. Po supermarket, Në supermarket edhe ma keq. Si mas kohës, aty. Po jo malli mirë, jo për të jo malli mirë. Na kanë ilaçe, kanë. Sipas tregtarëve, çmimet e frutaperimeve nuk pritet të ulen deri në pranverë, kur nis shtimi i prodhimeve të vendit. Ata theksojnë se çmimet në tregun me pakicë reflektojnë drejt për drejt çmimet e tregut me shumicë, ku sigurojnë çdo ditë produktet për treg. Kjo situatë pritet të vijojë deri në pranverë, ndërsa më pas, përveç furnizimit nga tregu me shumicë, në treg do të hyjnë edhe prodhimet e fermerëve vendas. Këto prodhime, duke rritur konkurrencën në treg, ndikojnë në uljen e çmimeve, theksojnë tregtarët.